Së dyti, duhet rikthehemi edhe një herë. Ligjit që i vuri kazme në themel, shtyllës më kryesore të ekzistencës kombit shqiptar, që është familja. E them këtu e përsëri se thash dhe dje në parlament. Është familja dhe mbi gjitha familja shqiptare ajo që ka mbartur ekzistencën e këtij kombi mbi jetesën e tij në kushtet më të jashtëzakonshme. Në të njëjtën ditë kur Gjykata Supreme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëntë vite pas gjykimit të Gjykatës Supreme të Republikës Franceze sankcionon dy gjini, mashkull femër, burr grua. Dhe përjashton njohjen e çdo gjinie tjetër. Në parlamentin e dhunës të votës vjedhur, votohet ligji në të cilin gjinia zëvendësohet me përkatësi në shumë fish gjinore, zëvendësohet me identitetin gjinor me diversitet të gjerë. E gjitha kjo kalon pa debat, në pabesi, në kundërshtim me marrëveshjen e arritur po dje paradite, që ligji të afrohet dhe debati zhvillohet në mënyrë jo pasorës një të natës, por në një kohë kur qytetarët mund ta ndiqnin. Dhe ata votuan që në dakord. Por, kur e kuptuan sa ata nuk mund të mbronin para shqiptarve ligjin që shkonfiguronte shtyllën kryesore të ekzistencës së kombit familjen, vendosën ta votojnë pa debat, morën pushim gjersa i mlodhen të 4 anë deputetët që nuk i kishin dhe realizuan votimin siç e pat më radh. Në këto rrethana, Partia Demokratike nuk pajtohet me këtë ligj. Do ndërmarrë të gjitha hapat kushtetuese, do rikonsideroj referendumin dhe çdo gjë të mundshme të nevojshme për anullimin e këtij ligji, i cili në fakt përmbys rendin juridik të shtetit shqiptar, mbasi rrëzon të paktën 4 nene, 18, 22, 24 dhe nenin 54 të kushtetutës. Pasi rrëzon kodin e familjes, rrëzon kodin civil, kodet pra të cilat përbëjnë bazën juridike të shtetit. Por kjo sigurisht, kjo përpjekje do të bëhet në bashkëpunim të ngushtë me çdo shqiptar që e ka familjen,
sa hyjnore, aq toksore. Me çdo besimtar që i konsideron librat e shenjtë të besimit të tij fetar si kodin moral të familjes së tij, me çdo prind që në përputhje me kushtetutën e vendit don që fëmia i tij të marrë edukimin fetar të familjes së tij. Në përputhje me gjinin me të cilën ka lindur. Pra, të gjitha këto kërkojnë një përgjigje të fuqishme nga qytetarët dhe ne nisim këtë betejë me bindjen më të thellë